Mysafire në studio, është ajo Ladaja e Balkans Gate, që bëhet fjalë për një festival filma me trajë shkurtë nga gjithë bota, apo jo? Ajo Ladaja, mirë mëngjes, mirë se erdhe dashur. Mirë mëngjes, në radhë parë, ky është një festival që ka një mesazh, i cili do të themi që fillim quhet Thyej Heshtjen, sepse bëhet fjalë për një festival filmash që synon sensibilizimin e dhunës ndaj grave, apo jo? Ka një fokus të veçantë, po. Në fakt është rezidencë kulturore, nuk është në formën e festivalit të shfaqjes, po të krijimtarisë. Dhe prandaj është akoma më e rëndësishme. Brez më të vjetër si kuptojmë. Domethënë për rezidencë kulturore unë dëgjoj për parë. Jo, nuk është thjesht shfaqje, është e krijuar brenda një brenda 10 ditëve. Prandaj e bën disi më të veçantë dhe më të prekshme. Dhe prandaj është e rëndësishme për ne për ta sjellë. Ma shpjegohet edhe koncepti, si është ideja? Balkans Gate nisi shumë vite më parë një koncept shumë i thjesht, një grup të rinj që donin bënim diçka. Të mundoheshim të thonim disa të vërteta që ne na prekin nëpërmjet prodhimeve audiovizuale, nëpërmjet kinemas. Tani për të thënë nëpërmjet kinemas është fjalë e madhe, se kinemaja ka shumë aspekte, po të paktën në një dispozicion. Megjithatë, po, se kinemaja duhet jetë estetikisht edhe psikologjikisht, dramaturgjikisht shumë e formuar. Po themi për të shprehur një të vërtetë tonë në një formë të prodhimit audiovizual se shkon më shpejt tek publiku si formë e saj. Kështu që nisi në këtë mënyrë derisa erdhëm në këtë edicion duke i dhënë një fokus shumë të veçantë dhunës ndaj gruas dhe pabarazisë gjinore. Pra, si funksionon? Ju brenda 48 orëve, brenda 10 ditëve. Brenda 10 ditëve, m'falni, duhet të krijoni një film me metrazh shkurtë. Kjo është ideja. Ne krijojmë brenda 10 ditëve pas përzgjedhjes hapave të parë që hapim thirrjen edhe mund të përzgjedhim koncept idet. Brenda 10 ditëve krijojmë maksimumi 5 filma të shkurtër. 5 filma të shkurtër. Sepse bëhen regjisorë nga vende të ndryshme dhe nga Shqipëria bashkë me njëri tjetrin për të krijuar këto 5 filma gjatë kësaj rezidence. Në të njëjtën kohë është edhe një trajnim që bëhet specifik që është Visual Storytelling Lab që është me në fokus pikërisht dhunën ndaj gruas, dhe ka të bëjë me trajnimin e të rinjve të fushës gazetarisë dhe të shkencave sociale, se si ta përdorin imazhin për të folur në media me këtë fokus. Ajola, nuk ka vetëm kineast, ka edhe gazetar, ka edhe të fushave tjera, dhe më thënë qëllimi është i përbashkët. Dhe tani që farë ndodhë, kemi nga Shqipëria, Franca, Korea Jugut, Turqia, dhe ju jeni vendosë në Gjirokastër. Po, këtë vit ishim në Gjirokastër. Ishim në Gjirokastër për të shfrytzuar edhe skenografin, po themi, të qytetit dhe për të realizuar filmat. Nërkohë, filmat do shfaqen? Filmat do të shfaqen sot. Sot, pra, ha. Shpresojmë më së fundi, se në fakt ishte lëmë për datën 26 nëntor, edhe për hirë të gjithë që farë ndodhi. Kështu që do t'i shfaqim sot në Tiranë. Filmat janë shfaqur në Gjirokastër, kur përfunduam që bëm përmbylljen e projektit ditën e fundit dhe tashmë vinë në Tiranë. Si janë pritur? Në Gjirokastër u pritën shumë mirë, edhe çuditërisht Gjirokastra na ka pritur mirë gjatë 10 ditëve që ndetëm në Gjirokastër. Pak e çuditshme se përshtypja ishte qyteti i gurt, njerëz të gurt, në fakt nuk ishte kështu. E kupton që edhe ata që janë të rinj mund të ecin me stereotipe? Sigurisht. Prandaj jemi këtu, s'jemi vetëm për t'ju thënë të tjerëve, në fakt jemi edhe për të rritur veten. Dhe keni mbetur të kënaqur nga gjithë ajo atmosferë. Unë vdes shkoj në Gjirokastër. Domethënë është e jashtëzakonshme gjithë ajo gjëja që gjen atje. Edhe kuptoj që bien stereotipet, domethënë edhe nuk është shumë e vështirë, domethënë. Me gjitha këto 5 filma janë nga grupe mikse, gjithi do të thot ka dhe aktrim, apo janë në sensin dokumentar? Janë fiction, janë dhe dokumentar. 2 filma janë dokumentar, ndërsa 3 filma tjerë janë fiksion. Njëri është një film eksperimental, pra ka përzirje zhanesh, po themi. Ju jeni organizatorët, pa dyshim, dhe keni për detyrë që të lisni mirë për këtë punë. Por në qofë se një njëri i zakonshëm, si puna ime, që nuk ka kur farë informacionin në lidhe me atë që ndodhë, shkon dhe ishe të 5 filmat, të cilët paka shumë, sa minuta është njëri për e tyre, dhe më dhe në mesatare, nuk këtë më... 6 dheri në 12 minuta. 6 dheri në 12 minuta, pra i bje gati një orë e pak. Pak më pak se një orë, total. Kam fjarë në kalimi nga një film të tjetër, ka një loj pauzë në mes. Dhe brenda kësaj ore, që ti kalon atje, zbavitesh?
Jo, nuk mendoj se zbavitesh, sepse nuk kemi dashur të sjellim diçka që të na zbavis. Kemi dashur të sjellim diçka që të na trondisësh fjalë madhe, por që të paktën të na bëj të mendojmë. Na bëj të mendojmë. Pra, ka një synim reflektiv dhe gjitha kjo. Këto 5 punë të cilët janë kryer dhe janë shfaqje Gjirokastrës, të shfaqen edhe në Tiranë. Ku bëhet shfaqja një radhë parë sot? Te Kinema Agimi. Te Kinema Agimi. Kinema Agimi është te Pallatet Agimi, kinemaja e vjetër. Po, do të thonë se e ngatroj gjithmonë me qendrën e Myslimshyrit. Okej, okay, që është Dajti, kjo është Agimi. Te Kinema Agimi. Këto pastaj janë punë të cilat shfaqen dhe mbeten aty apo hidhen në rrjet, shpërndahen, shkojnë në He, kjo është pika më e vështirë, domethënë ose më saktë, kjo është edhe një ndër ngërçet, ndoshta edhe për hir të pamundësisë tonë, ndoshta edhe për arsye se nuk e di domethënë mundësitë kanë qenë të tilla, sepse më së shumti ndodh me të gjitha prodhimet që ne bëjmë që mbeten të izoluara. Dhe kjo është një problem goxha i madh. Se në fund fundit ne i bëjmë këto produkte për t'ja u dhënë njerëzve. Dhe zakonisht pas premierave mbeten gjithmonë të izoluara. Unë mendoj që këtë vit ne do përpiqemi të bëjmë diçka se sa do ja dalim këtë nuk e di, në mënyrë që këto prodhime ne t'i çojmë sa më shumë te publiku, të organizojmë dhe shfaqje në shkolla, sepse janë dhe edukuese. Do të thënë, ndoshta të rinë gjimnazistët më së shumti kanë nevojë që të shohin këta dokumentar, që flasin për atë qytet, që flasin për problematika sociale të atij qyteti. Kështu që ndoshta do organizohen edhe më tepër shfaqje, po ende është akoma e pa skeduluar se çdo të bëhet. Nëse dëshironi që të shfaqni në televizion, po themi fjalë të mirë dhe në ABC News. Nuk bëj dot premtim se nuk jam se jam unë ai që vendosi do të transmetohen apo jo. Por ndoshta nëse e keni plan në televizionin, mund gjejmë hapësira dhe këtu dhe e kemi në plan. Faleminderit. E keni. Nëse e keni plan, atëherë mbas sa interviste mund të flisni me njerëzit e dur që ta planifikojmë edhe shfaqjen e tyre në ABC News, lloj partneriteti, po e quajmë mediatik. Mirë, Ajola, të falenderoj shumë. Kur ishin sot, çfarë ore ishin filmat? Dhe shfaqjet. Në 7 nis shfaqja, në 6 është pritja dhe në 7 nis shfaqja. Mrekulli. Atëherë, turë gjithë mirat. Faleminderit. Dhe gjithë grupit që keni punuar dhe bashkë këtu po e mbyllim dhe emisionin për këtë javë të fundit dhjetorit, por ne do jemi sërish të hënën të martën me ABC-n e mëngjesit, kuptohet. ABC News nuk është se do ndaloj as në për vit të ri as në datë 1. Gjithsesi, do kemi mundësi të tregojmë këto gjëra. Bashkë miru pafshim dhe një fundjavë të këndshme.